Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Persona që konsumoj në qep, duhet të urgjen të adëgjoj në këtë, do pa fjalë. Qepët besohet të kene originë në azinë qëndrore në Iran dhe në Pakistanin modern, por kanë i që në përtej perimeve dhe vlerave më të shumë për organizmin ato janë rritur në kopësht para 5.000 viteve. Ndërkaq, vite më vonë fillon të njëhet edhe si një lach natural për shumë probleme, duke përfshirë këtu ato të syve të njëjeve dhe të sistemi të tretjes. Në Egypt, qepët janë nëmbjell deri në 3.500 vite para lindjes e krishtit, ku edhe janë admiruar si simboli për jetësist. Madje, ka dhe shumë e piktura të qepëve në muret e brendshme të piramidave. Qepët përmendin edhe në libra të shenjë, nërkat që qytetrimet e lashta e përdorin atë për të pregatitur edhe përfitimet të mdhaja për shëndetin. Në periudën e mesjetës, qepët kanë që në midis tre perimeve kryesore të kuzhinës europiane, bashkë me fasuljan dhe lakrën, nërkat që që të bashku përdorimi tyre mund të lehtësoj dhimit dhe kokës, rënit dhe flokut dhe problemet dhe tjera dhe trupit. Qepët janë në perime shumë të shëndechme dhe të pasura me antioksidant, vitamina, minerale dhe aminoacide. Pasi që qepët e ku që janë të mbashura me antiocianin, ato i parandalojnë në një numër të matë të problemeve, por ato përmbajnë edhe kuercetin, e cila ka veti të fuqishme antibakteriale dhe ullë shtypjene gjakut. Si qofë ndër të qofë të tjera, këto janë në disa nga përfitime shëndecore të qepëve si pas Healthline. Konsumit ditori i qepës zvoglon reagimet për në trup dhe parandalon së mundit kronikës si që janë dhe zemrës. Qepët regulojnë edhe nivelin e glukozës në gjak duke në bajtura të më nën kontrol. Ato zvoglojnë rezicjet e së mundjeve kardiovaskulare dhe shtypjen e gjakut. Konsumit lëvore së qepës pra i lëngu të saj mund të ndihmoj edhe në humbje e peshës. Qepët ka në vetit të mira antibakteriale të cilat, shkatrojnë bakterje dhe mikrobet, Qepët e përmirësojnë qërkullimin e gjakut, ullin nivelin e kolesterolin në gjak, parandalojnë në problemet e prostatës, madje, ullin edhe njësër probleme është të tjera dhe trupi. Qepa është një nga perimet më të mira për shëndetin që na ofron në në shqiptare. Qepët përmirësojnë imunitetin, regulojnë nivelin e sheqerit, ullin kolesterolin, mbrojnë në zemrën dhe trajtojnë në problemet të reumatizmale, citon webmed. Si ta përdor një qepën, atë mund të ndihmoj edhe organizmin të uaj një njësër problemesh që mund t'i lektësoj. Qepa mund të përdoret me efikasitet kundër etheve, rënjës e flokut, infekcioneve të veshit e dë tjera. Qepa përmbanë sulfur, që lufton bakterje dhe mikrobe që shkaktojnë edhe i rritimin e kodhës. Prijeni gjysmën e qepës hol dhe spërkathni me sheqerë në gjyrë kafet. Qepën e përnë sur mund të ndani në 2 ose 3 erë dhe të konsumoni për të lehtësuar gështu problemet e kodës suaj. Ajo është e mirë në lehtësimin e rrugve të fri marjes. Përzjeni qepën e përnë e grirë me vajtarës e kokosit dhe më pas me këtë luen i krarorin. Bulojeni me një peshqir dhe do të vëreni se qepa e pa do të ndihmoj në zblokimin e rrugve të fri marjes nga sekrecionet. Qepa është e mirë kundër temperaturës e lartë. Nëse keni temperaturë, lue shputat e këmve me vajin e arës e kokosi dhe më pas me pjesën e arku të vendosni me fetat hola në qep. E mbështit një këmbën me qese plastike dhe visht një qorape. Qepët duhet i mbani në shputat e këmbës gjatë gjithnatës për të përthithur toksinat dhe për të ullur temperaturën. Qepët janë të mira kundur të vjellave. Grini qepën hola e vendosni në një napë dhe është rrëdhë një lëngur. Më pas shtoni pak edhe qaj të ngrohtë të në energiku. Pas i lëngu tjetër të okur, pini dy lukë qaj nga lëngu i qepës dhe 5 minuta më vonë një tjetër sasi të qaj të në energjikut. Ky të rajti mund të lehtësoj kështu edhe të vjellat. Qepa është e mirë kundër infekcioneve të veshit. Grini një qep të plot dhe më pas e fusni në qorave të pastur pambuku, ato e vendosni në biveshin e sëmurë që të përthithi infekcionin. Qepa është e mirë për pastrimin e ajrit. Qepët mund të përdoren edhe për pastrimin e ajrit duke vendosur copa e saj në për të ndryshme të shtëpis. Ajo do të përthithë të gjitha bakterje dhe viruset nga ajri. Qepa është e mirë kundër rënjë së flokut. Zjeni një kokër qepë me lëngun e saj e përdorni për të lagur flokun për para se të lani me shampo. Lëngu i qepës do të përshpëndaj për edhe cilësi në rritjë së flokut do të parandaloj rënjën e ti dhe do të largoj e zbokthin. Qepa është një nga përrimet të më të lashta në të gjithë historin e njerëzimit. Përdorimet e saj janë në gjithështu të lërmishme. Bashk me shekë dhe qajnë e malit, qepa cilësohet si një nga ushqimet më të shëndechme për njeriur. Qepa ka aftë si parandalue se por është edhe dobishme në trajtimin e problemet dhe kronike, si që janë ato koronare, diabetit tipi 2 dhe tjera. Qepa është rëndësishme kundër së mundjeve të shkaktuar nga ushqimi dhe mikrobet. Ekspertët e Brightside thonë se përbërësit e qepës janë të jarëzakonshme në mbrojtjën e organizmit në sistemin imunitar në funksionin e shëndet me të zorve e të tjera. Qepa është e mirë për zemrën. Qepa arin të mbrojë zemrën shumë më mirë se sa produktet e tjera. Qepa, ullë kolesterolin, pëngon forcimin e nëve të gjakut, i bën ato me elastike dhe mirë banë gjithashtu dhe tensionin e gjakut. Qepa është e mirë kundër problemeve të sheqerit në gjakë. Për fatë të mirë, qepa ka aftësinë të ullën djeshëm nivelin e sheqerit në gjak, duke u bërë një aleat e organizmit në betejen kundër diabetit të tipi 2 dhe të mbi peshës. Sigurisht që qepa nuk mjafton që të keni peshën më të mirë trupore, por ju jo vjenë në ndihme nëse konsumohet së paku një në ditë për të marë përfitimet e sajtë larmishme. Fale qepës, zbehe dëmë i ndyrnës dhe sheqerave, ndaj duke ngrënë i qepë, ju du të mirë bani nivellin e sheqerit në gjak dhe peshen e mirë trupore. Qepa, është armiku i qelizave të dë dëmshme. Ekspertët ka në rëndakort një zërë si se njeri ju duhet të konsumoj pa tjetër një qep në di. Si pas tyre, qepët e fresta përmbajnë shumë substancët të rëndësishme brojtëse për shëndetin e përgjithshëmë. Me gjitha të ata thonë se qepët e gatuar nuk umbasin shumë për aftësive mbrojtëse. Përfshie një qepë në salata, në perime, në gatime, në peshk, madje edhe në mish. Ndonë se për lotja është pa evitueshme me qepën, konsumi saj pa dyshim është një nga dhuratat më të mira për organizmin, pra edhe ekspertët e cilësojnë atë si një zgjidhje mjaftë të mirë për të gatuar edhe ushqime të shishme. Eksistojnë në kategori personasht të cilët nuk duhet të konsumojnë qepën. Personat që kanë në qëregullime të gjakut, që kanë allergjin dhe ushqimeve, që kanë edhe luatje të sistemi tretës, duhet të tregojnë të shtërnguar me konsumin e qepës. A keni më nduar ndoj njerë përse qepa është të ka kaqe mirë dhe kaqe vlefshme për organizmin? Qepët e kuqe përdojnë kryesisht në salata, në paninë dhe në salca, nërsa qepët e bardha ka në një më të butë. Ndryshimi mes qepëve të bardha dhe të kuqe është të disi edhe në vitamina dhe në vlerat. Të dyja janë qepët, sidomos ato të kuqe, ka në nivele më të lartat elementve të tyre. Niveli glicemis në to është i ullët në të dyja plotsojnë 10% të nevojës ditore për vitaminën C dhe kalcium. Vitamina C është rëndësishme për prodhimin e kolagenit, një proteine që kufizon aktivitetin e radikaleve të lira në organizëm. Përveç vitaminës C, të dyja qepët plotësojnë me 2% nevojën ditore për kalcium, ndërkohë që vetëm qepët e kuqe plotësojnë 2% të nevojës ditore për hekur. Në 100 gram qep të kuqe do të gjeni 2% fiber, ndërkohë që në të njëjtën një sasi qep të bardhë do të gjeni 1.2 gram fibër. Asnjë prej qepëve nuk është një burim i pasur i fibrave, megjithatë të dyja plotësojnë nevojën ditore të 14 gram për 1000 kalori ose 28 gram për 2000 kalori. Nëse konsumoni më shumë fibër, atëherë do të jeni më pak të rrezikuar nga problemet e zemrës, diabeti, tensioni lartë të tjera. Dhe përfshirja e qepës në dietën tuaj është një nga përbërësit më të mirë që mund të përmirësojë imunitetin dhe të rrisë aftësitë e tim mbrojtëse. Qepa është një nga perimet më të mira që mund të shtohen pa frikë në dietën tuaj, por gjithmonë brenda normës për të marrë vlerat e tyre dhe për të ulur një sër problemesh. Allergjit sezonale mund të shkaktoj në kruaj tjesysh të hundve dhe fyta të caruar. Kur të vuani, prej tyre provoni të hani pak qe për para se të përfundoni të kilachet. Ato ndihmojnë edhe në shkatrimin e alergjive, si dhe përmirësimin e shëndetit të uaj dhe reduktojnë ndjeshëm simptomat e tyre. Vë informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosë zvëndësojnë në këshilat nga mjeku juaj ju ose ofruese i kujdesit të uaj shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbullojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prakin dërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasit ta gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe dashpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tuaj.